Përshëndetje të dashur shikues dhe lexues të Telegrafit, mirë se po takohemi përsëri. Edhe kësaj rate jemi në një ambient më ndryshe. Brapa meje gjenden vetëm disa nga fotografitë e ekspozitës Triologji vizuale për të pagjeturit e luftës. Kjo ekspozitë po mbahet përndërë të edicionit të dytë të festivalit Fotoest. Ekspozita Triologji vizuale për të pagjeturit e luftës. Çka përmban e vete? Ekspozita I kombinon punët e 3 autorëve të ndryshëm, autorit me preardhje armene I cili jeton në Londër, Khair Sarkisian, puna e cilit ka karakter ndërkombëtar dhe është fokusuar në vende të ndryshme, gjithandej nëpër botë ku ka pas konflikte dhe ku pasojat e konflikteve po ashtu kanë prodhuar dhe humbje apo zhdukje të njerëzve. Puna e tij, një pjesë e punës tij ka qenë fokusuar edhe në Kosovë, ku para disa viteve I kemi asistuar, do thotë, për me rënë kontakt me familjet, edhe me I përfshi edhe rastet e Kosovës në koleksionin e tij të punës. Pastaj është edhe puna e Ademullës, fotografit të njohur prej Kosovës, I cili disa vite më herët ka qenë I përfshim në një projekt I cili është quajtur Tjetosh me kujtimet e të pagjeturve. Ka qenë një përpjekje për me I grumbullu edhe me I dokumentu rrëfimet e familjarëve të personave të pagjetur nga lufta e fundit në Kosovë, edhe si rezultat e punës dokumentuese do të thotë paralelisht është janë grumbullu edhe intervista apo edhe fotografia dhe u ka qenë me të një përfshim çet proces, edhe si rezultati I kësaj pune është prodhuar një punë me një fotografi shumë të mira, të cilat në mënyrë të saktë paraqesin çat faragonin me cilën familjet përballen në baza të përditshme. Edhe puna e tretë është puna e Korab Krasniqit, e cila është fokusuar në po të njëjtin projekt me Adheun, mirë po për shkak që puna është zgjatë, ka qenë më ekstensive pak, një pjesë të punës fotografike është mbuluar edhe prej tij. Që domethënë ekspozita është një përpjekje për me nxit një lloj diskutimi publik mbi çështjen e të pagjeturve nga lufta. Prandaj ne mendojmë që çështja e zhdukurve nga Kosova nuk është vetëm çështje që I takon Kosovës, po I takon gjithë bashkësisë ndërkombëtare, kisha me thonë. Përmes ekspozitës na po ashtu provojmë që me shënu ditën ndërkombëtare të personave të pagjetur nga konfliktet. Është 30 gushti datë e zakonshme për neve rreth cilës angazhohemi edhe organizojmë qoftë aksione simbolike, qoftë aktivitete të ndryshme, si përpjekje për me u përfshi në praktika komemorative, si përpjekje për me nxit një lloj diskutimi në mesin e shoqërisë, e po ashtu edhe për me kërku llogaridhënie prej qeveritarve edhe bashkësisë ndërkombëtare për me I përshpejtu përpjekjet e tyre për me gjetë personat e zhdukur prej luftës. Ndërkohë kur I shohim këto fotografi se cila në vete edhe pse nuk flet, duket sikur flet dhe tregon një rrëfim të trisht. Sa ka qenë vështirë për juve me I përmbledh këto fotografi dhe sa ju ka marrë kohë kjo? Përgatitjet për me shënu 30 gushtin fillojnë një vit më herët. Zakonisht e konceptojmë idenë edhe çdo vit mundohemi mos me bëj gjëra të ngjashme, po me provu mediume të reja, çësje të reja, aksione të ndryshme. Vitin e kaluar po e marr shembull, kemi qenë të përfshim në prodhimin në disa aksione simbolike rrugore. Një vit më herët e kemi prodhuar një audio, një performancë muzikore e cila jo është dedikuar personave të pagjetur. Këtë vit kemi punu në këtë ekspozitë, ku mendoj që ai ekskluziviteti I saj është edhe puna e Khairit, e cila është punë shumë vjeçare, është punë e cila ka shetit ndërkombëtarisht, edhe mendoj që padyshim e ka dhe vendin Kosovë, për shkak që e trajton edhe Kosovën në mesin e shumë punëve që I ka bërë. Kështu që sa I përket proceseve teknike, nuk ka shumë kohë që kemi filluar.
me u përgatit, do më thonë janë procese teknike, po ma shumë kohë na merr kjo ideja e konceptualizimit. Do të thonë çka po dojmë me tregu, qysh po provojmë me përfshi shoqërinë në çet diskurs, pastaj politik bërësit e kështu me radhë. Që ideja e konceptualizimit është zakonisht ajo që na merr më shumë energji për me diskutu, se sa aspektet teknike, domethënë të vendosjes ekspozitës, vendimin se ku do të vendoset e kështu me radhë. Si po mendoni që ka me prit publik konkret këtë ekspozitë? Këto ekspozita nuk janë të lehta, prej natyrës së tyre, për shkak që trajtojnë tema jashtëzakonisht të vështira, trajtojnë tema të ndjeshme, edhe për disa prej neve, duke qenë se kemi kalu, domethënë luftën e konfliktit në Kosovë, disa prej neve munden me jetu, domethënë ato çka paraqet ekspozita. Për atë arsye mendoj që nuk është ekspozitë e lehtë, nuk është ekspozitë që tretët lehtë, fundi që është edhe ideja që njerëzit fillojnë me minu pak, solidarizohen me familjarët e personave të pagjetur, duke qenë se kemi edhe 1.500-1.600 persona akoma të pagjetur. Mendoj që ajo varra e hapun është akoma në mesin e familjarëve, e përpjekja jonë është një farë shtytje po ashtu drejt solidarizimit me familjarët, e po ashtu që thash edhe në fillim, me ndërtu një farë diskursi komemorativ, duke qenë se për të pagjeturit flitet ma pak nëse krahasojmë për shembull me viktimat civile të luftës apo me herojt. Që ideja jonë është që përmes kësaj ekspozite me i vendos familjarët të pagjeturit në një farë lloj spotlighti publik ku e marrin një trovë vëmendje, po edhe bëhen pjesë e praktikave komemorative. Kisha dashur të shmej falenderu, domethënë gjithë ata që kanë kontribu në këtë ekspozitë, sidomos fotografët, dhe dashur me të theksu që ekspozita do të realizohet në kuadër të festivalit ndërkombëtar të fotografisë Fotoist, dhe organizohet në bashkëpunim me Qendrën Barabar, me Integrën, me Qendrën Burimore për persona të zhdukur.